po mdem shumë që me kët ikjen, me gjërbet që janë të shku rrinje që janë të ikë prej Kosovës. And then me bashku edhe me punu, me kret forc, me kryu këtë vend të re, janë të kukat ma shumë. Që ju jeni të krahasu vetin me Austri, me Suedi, me Zvicër, me Gjermani. Ko njerës për rrinje po më thojnë, Kosova më ka dëshpru, Kosovës më ka pjocu jetë që është përdu më pas jetën. Edhe unë po thëmë, po qka ke boti për Kosovën? Mu po më duke që rëni këtu nuk janë të i thitë lezetin e Kosovës, që është diçka shumë special. Po, mikë pritje naturisht, edhe natyre, njerës, një farë lezet është në Kosovë që është vështirë me përshkru. Ka lidi me gjuha, ushqim, adetat, sofra, shilte, qysh njerës kanë prit njëri tjetën, respekt ndaj njëri tjetërit, ka qenë. Është e njëjt e gjithë kjo edhe tash kur erdhe për herë të dytë për më u vendosë për gjithmonë Kosovë? Po, unë jam kam kry shumë punë në Amerikë, mes kohë. Kur jam këthy, parë luftës jam këthy, se s'kan mujtë të uajtë me qëndru ma këthy në Kosovë. Kam shku në Amerikë, një 20 vjetë kam punu me ndihme humanitare në Kalifornia aty. Si po duket, Kosova tash? Pa, është piktur pak e komplikuar. Naturisht është zhvillu shumë, është modernizu shumë. Në qëto pikë pamje, unë përshkuj në përkatunde, po rrita është në Prishtinë, po shofë kretë që është po jetoj njërës, edhe botë kuptimi diri diku jam të i kuptu, që dy javë jam këtu tash, të jetu në Kosovë. Po më dhem shumë që me këtë ikjen, me gjërbet që janë të i shku rrinje, që janë të i ikë prej Kosovës, po më dhem shumë, se unë kam jetu këtu pare luftës, kur një qëlim ka qenë pamvarsie, edhe populli ka pas ka shumë solidaritet me zveti, se kërrejt kanë pas një qëlim, veç një qëlim, me pas pamvarsie, me kryu shtetë. Qatë frymi jetës kam thithë shumë thellë në vetin. E tash është krejtë ma ndryshe. Tash njërës janë da, njërës kanë partijet e ndryshme, njërës po përlahen shumë, njërës po fajtohen, fajsohen njëri tjetërën shumë. And then me bashku edhe me punu, me kret forc, me kryu këtë vend të re, janë të i kukat ma shumë, mu po më duke. Unë e po flasë me gjithë kanë me në për katune, në për qytete, me taksiste, me ato që punojnë në kafite, edhe e me intelektuale, me krytarin, me vjose Osmanin, me kurtin, po më flasë me kret shtreset e shoqnia këtu. Po, është një farë dëshprim, është një farë një knaqësie me Kosovën, që për mu është një problem shumë, se që është po më duke, që ju jeni të krahasu vetin me Austri, me Suedi, me Zvicër, me Gjermani, që me sa qindra vjetë ka ndërtu një pasuni. Ata jenë dërë vende më të pasun në krejtë botë, e ju Kosovë që jeni vend shumë e re, që ju po krahasoni vetë me qato vende. Pse Kosovë halja s'ka mbrinë në krejtë qëto aspekte? Unë po kuptoj që është një farë frustration, një farë jo knatësie madhe, por për kundra zi, kër njërës për rrinje po më thojnë, Kosova më ka dëshpru, Kosovës më ka pjocu jetë që është përdu më pas jetën. Edhe unë po thëmë, po qka ke boti për Kosovën? Mu po më duke që rrinje këtu nuk janë të i thitë lezetin e Kosovës, që është diçka shumë special. Naturisht, unë jam Amerikane, po vi për Amerikës, ku kemi pas, you know, standard nalt, kuptohet, po unë kam njënë qatë jetë në Amerikë, me jetu këtu, se po ka shumë po vlerësoj Kosovës si vend, si popull, si traditë.